Qelminon xhamat në dritare. Kusht me thina nuk jam këtu. Le të majnë tu panë dhe dajret. S'du me i një më tjerë tu i knu. Kush don le të feston, unë për veti s'muj. Shumë e du moj në po vuj. S'jam për festa, s'jam për gzime, s'jam unë për shoqni. Jeta ime isha ju dashni. Bravo! Shumë bukur. Oj, të ut, hare me shtrike kënona e të vaj mirë, mos harre atje, vajde ka herë të na me këtu i kongë vet. Është e mrekullueshme të uta, s'mujta me. Kuptimin e mirë, ha? Normal. Shtriga sikur jeti Prej, boll mira jonë. më fal që s'mujta edhe me interpretu aq mjaftueshëm. Jo, mirë shumë, ja, shumë e mirë, shumë e mirë. Në tonalitet pak nalë. Kushtrem në kongë të Labinotit ti. Me qenë si e paske idol Labinotin dhe të pëlqen si këngëtar. Edhe realisht është djali i mirë, më pëlqen Labinot Tahiri është djalë familjar. Tahiri është përgjithësi kështu, jo vetëm këngëtar, po edhe njeri shumë i mirë. Po, absolutisht, ka është djalë i mirë. Me pak fjalë është djalë i mirë.